Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu nefandrayim, ata madrayim, petindim ve falik kayim. Salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem edeyim. Silomir. Shpeshere kur i këshillojmë njerëzit me këtë porosi, silomir me të tjerët, ata thëjnë, o hoq, ose profesor, ose inderuar, dikush se meriton, dikush nuk ka vlenë silomir me te. Bëjnë dalime, ne i themi silomir me të gjithë. Me ata që e meritojnë dhe me ata që nuk e meritojnë. Sepse me sjellën tonë dhe ti synon një shtëpi në xhenet, jo një shtëpi në zemrën e ti. Do ti me sjellën tonë nuk shpreson, apo nuk pret që aj me të falendru ti ose me nderu ti. Po ti me sjellën tonë mundohesh të fitosh një